Një ngjarje e rëndë është regjistruar pas ditën e së mërkurës në Durrës. Pushimet janë shndruar në tragjedi për një familje. Babai bashkë me vajzën janë mbytur në rrushkull. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 18. Vajza e mitur me inicialet MB, 9 vjeç, kishte hyrë për t'u larë, por e mori dallga si pasojë e erës. Jati, 44 vjeç, me inicialet DB, u fut në det për të shpëtuar vajzën, por nuk arriti, duke u mbytur. Thirrjes për ndihmë të bashkëshortes së 44 vjeçarit i u përgjigjën banorët e zonës, që ndërhyjnë duke nxjerrë të gjallë vajzën dhe dërguan me shpejtësi në spitalin e Durrësit. Por disa minuta më pas, e mitura ndroi jetë. Familja nga Tirana, prindrit me dy fëmijë dhe dy niprit, kishin shkuar për pushim ditor në zonën e rrushkullit që ndodhet në pjesën veriore të Durrësit, ku mungon infrastruktura dhe nuk ka kull vrojtimi. Siguria në plazhe kalon përmes masave konkrete dhe një nga këto është edhe vrojtuesi I plazhit. Kështu është prerë ministri I Turizmit Blendi Klosi gjatë ceremonisë së shpërndarjes së certifikatave për të gjithë vrojtuesit e plazhit që kaluan kursin e zhvilluar nga Federata Shqiptare Vrojtuesit e Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë disa javë më parë. Sipas ministrit, janë lëshuar rreth 1000 certifikata nga federata dhe shkollat profesionale. Adrianet ka monitoruar në vimësi situatën në teren për gjatë vijës bregdetare gjatë këti sezoni veror. Në dalim nga deklaratat zyrtare, kullat e vrojtimit shfaqen të boshatisura. Mungesa e vrojtuesve të plazhit ka shoqëruar këtë sezon turistik të paktën gjatë vijës bregdetare të Durrësit. Ndërkaq, të vetmit të interesuar për licencimin e tyre kanë qenë subjekte tregtare. Numri I atyre që kanë ndjekur këto kurse të organizuara nga Federata e Vrojtuesve dhe Shpëtimit në Ujë në Durrës është rreth 40, ndërsa aktualisht, si pasojë mungesës së regjistrimeve, trajnimet janë pezulluar. Sezoni turistik të vit ka qenë I pazakontë dhe kjo ka ndikuar edhe në rënien e interesit për të ndjekur kurset për vrojtues, çka ka sjell mungesën e tyre për gjatë vijës bregdetare. Vetëm gjatë ditëve të fundit janë mbytur 4 pushues në plazhin e Durrësit.